Të nderuar shikues, ju përshëndes të gjithëve dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të orës 13:30 këtu në News 24 me njëherë pas titujve kryesor. Djali vret baba me mjete të forta dhe më pas fshet trupin e pajet pranë liçenit Farkës. Policia arreston autorin i cili nuk ka pranuar krimin, ndërsa ka shfaqur probleme psikologjike. Mediat franceze shkruajnë se njeriu shqiptar Florence Beqira, i cili humbi jetën pas një jave qëndrimi në koma, kishte hequr dorë nga kërkimi i azilit dhe synonte të kthehej në Shqipëri për Krishtlindje. Në Tiranë, qindra të rinj zhvilluan protesta homazh në shenjë solidarizimi. Dhunohet dhe grabitet një taksist në Durrës. Dy persona të cilët e kishte marrë si pasagjer për t'i çuar në Vlorë e godasin dhe e mbyllin në bagazhin e automjetit. Më pas, në afërsi të Levanit, e hedhin në rrugë dhe largohen duke grabitur taksin. Mbi 200 persona kanë humbur jetën si pasojë e stuisë tropikale që ka goditur Filipinet. Shumë të tjerë rezultojnë të zhdukur, ndërsa ekziston mundësia që numri i personave që kanë gjetur vdekjen të rritet më shumë. Eugen Bushpepa me këngën Mall ka fituar festivalin e 56 në Radio Televizionin Shqiptar. Vetë këngëtari i njohur, i cili ka fituar zemrat e publikut kudo, shpreh i emocionuar për fitoren dhe përfaqësimin që do t'i bëjë Shqipërisë në Eurovision. Vjojmë më gjërësisht me lajme. Djali vret baban me mjete të forta dhe më pas fshet trupin e pajet pranë liçenit Farkës. Policia arreston autorin i cili nuk ka pranuar krimin, ndërsa ka shfaqur probleme psikologjike. Një ngjarje e rëndë tronditi kryeqytetin mëngjesin e kësaj të diele, ku djali vrau me mjete të forta baban e tij dhe më pas e hodhi trupin e pajet në një përrua pranë liçenit të Farkës. Trupi i viktimës u gjet pas kërkimeve dy ditore vetëm këtë të diel rreth orës 9 nga policia e Tiranës. Ngjarja mësohet të ketë ndodhur rreth mbrëmjes së datës 22 dhjetor, ku 28 vjeçari Selman Alia është grindur për motive banale me të atin 74 vjeçar Fejzi Alia në oborrin e banesës së tyre që ndodhet në lagjen e Çollakëve në Shkozë, e më pas ai e ka goditur disa herë me çekiç në kokë duke i marrë jetën të atit. Menjëherë pas ngjarjes siriu e ka ngarkuar trupin e pajet në mjetin e tij Volkswagen dhe ka dërguar pranë liçenit të Farkës. Pas grindjes në oborin e banesës, 28 vjeçari Selman Aliaj ka hedhur trupin e pajet të babait të tij 74 vjeçar pikërisht në këtë prua, i cili ndodhet në anën verilindore të liçenit të Farkës. Trupi është fshehur me zbimësi së dendur të përrojit, me qëllim që të mos gjendej nga banorët e zonës apo policia. Ka qenë djali tjetër i 74 vjeçarit, ai që ka njoftuar policinë, duke thënë se i ati pasi është grindur me 28 vjeçarin është zhdukur. Policia ka shkuar pranë banesës dhe pas kqyrjes paraprake ka konstatuar në obor gjurmë gjaku, si dhe ka gjetur dhe çekiçin e fshehur me të cilin ai kishte kryer krimin. Menjëherë është bërë shoqërimi të gjithë familjarëve në polici, ku është marrë dëshmia e të riut. 28 vjeçari ka mohuar të ketë lidhje me zhdukjen e të atit, duke deklaruar se ai mund të jetë vetëm mbytur në liçenin e Farkës. Kjo ka vënë në lëvizje policinë, duke nisur kërkimet në liçen për gjetjen e trupit. Por vetëm rreth orës 9 të së dielës policia mundi të gjejë trupin e pajet të 74 vjeçarit Fejzi Aliaj në derdhjen e përrojit në liçen. Autori i krimit nuk ka pranuar autorsinë dhe para uniformave blu është shfaqur i paqëndrueshëm psikologjikisht. Të njëjtën gjë pohojnë edhe familjarët e tij, të cilët thonë se ai kishte lëkundje emocionale, por nuk ka qenë i shtruar ndonjëherë në spital psikiatrik. Familja e 74 vjeçarit ka hapur dyert e mortit. Të kontaktuar nga News 24 jashtë kamerave, ata pohojnë se nuk janë në dieni të arsyes së konfliktit që çoi 28 vjeçarin drejt vrasjes së të atit. Ata tregojnë se autori ishte i papunë, ndërsa 74 vjeçari punonte me një tricikël. Familja ndodhej në gjendje të vështirë ekonomike dhe kjo i kishte detyruar të nxirrin në shitje edhe banesën e tyre. Familja Alia është me origjinë nga Kuksi dhe prej vitesh ishin vendosur në Tiranë. Vdekja ende pasbardhur e Florence Beqirit në Francë ka shkaktuar reagim dhe indinjakt tek qytetarët, të cilët mes ditën e së dielës janë mbledhur në përkujtim të tij duke protestuar para piramidës, ku kërkuan zbardhjen e ngjarjes. Në shenjë proteste, përfaqësues të shoqërisë civile, por edhe familjarë të Florencit i kanë bërë thirrje shtetit të ndihmojë familjen e viktimës në Shkodër, e cila nuk ka mundësi të marrë trupin e pajet të birit. Me thirrje të shteti heshti, por ne nuk heshtim për Florencin, qytetarët bën homazhet e tyre pasi ishin organizuar në rrjetet sociale. Më pas, ata u zhvendosën para ambasadës franceze, ku me të njëjtat thirrje përmbyllën edhe protestën homazh.
Historia e 23 vjeçarit Florence Beqiraj vazhdon të tërheqë vëmendjen edhe të mediave franceze. La Provence.com i ka kushtuar një shkrim historisë tragjike të shqiptarit nga Shkodra. Në një shkrim të zgjeruar, ato thonë se Florenci kishte hequr dorë nga azili për të rikthyer pranë familjes së tij. Versionin e policisë se ai u vetvra nuk e beson asnjë përveç uniformave blu. Vdekja e 22 vjeçarit Florence Beqiraj ka si reagime të shumta në Shqipëri, por jo vetëm. Në Francë, media La Provence.com i ka kushtuar një artikull historisë së 22 vjeçarit nga Shkodra. La Provence.com thotë se Florence Beqiraj kishte hequr dorë nga azili për të kthyer në Shqipëri dhe për të parë familjen e tij. Fotot janë të tmerrshme. Në shtratin e tij në Spitalin e Veriut, një djalë i ri 22 vjeç, Florence Beqiraj, është shtrirë në gjendje vdekjeje klinike. Në qafën e tij dallohen plagë të thella. 4 ditë më parë, shtetasi shqiptar u gjeti varur në një litar në një dhomë të qendrës së paraburgimit administrativ në Marseille, ku po qëndronte qysh prej datës 27 nëntor, pasi kontrolli e gjeti pa dokumenta. Ai po priste dëbimin e tij në Shqipëri. I riu ndroi jetë pas ditën e së premtes, pa rifituar vetdijen. Florenci ishte i lumtur të shihte familjen e tij për krishëlindje, siguronin nga të afërmit e tij. Ai nuk kishte frikë se do të dëbohej. Ai e dinte se nuk mund të kthehej më në Francë. Madje kishte hequr dorë nga kërkesa për rishqyrtimin e kërkesës së tij për azil, pasi dëshironte të kthehej sa më parë në Shqipëri. Policia franceze shpërndau lajmërimin se Florence Beqiraj ka tentuar të vrasë veten, por kjo teori e shpërndar nga uniformat blu franceze nuk gjen mbështetje, as nga shoqatat që ofrojnë mbështetje ligjore. Shoqata për mbrojtjen e refugjatëve hedh poshtë këtë tezë pasi thotë se ai nuk kishte arsye për të vrarë veten. Më datë 11 dhjetor ai paraqiti kërkesën e tij për t'u larguar nga qendra. Nisja u njoftua më 15 dhjetor. Pse të vriste veten 24 orë para se të kthehej në familje, e cila tashmë ishte duke e pritur në Shqipëri. 48 orë para tragjedisë, Florenci kishte deklaruar se ishte kërcënuar nga një bashkëvuajtës. Administrata i kishte ndruar dhomën për ta larguar atë, por më 13 dhjetor ai tha policisë se kishte frikë se mund të vdiste gjatë natës. Në drejtorinë e CRA-s, megjithëse nuk ka dyshim se vdekja e tij ishte vetvrasje, në çdo rast, prokuroria publike do të hapë një hetim dhe Oliver Rosato, një avokat për familjen Beqiraj, do të paraqesë ankesë. Të afërmi duan të zbardhin të vërtetën sepse diçka është e gabuar në këtë rast, thotë një mik i Florencit. 2 ditë pasi 23 vjeçari Florence Beqiraj u deklarua i vdekur nga mjekët e spitalit Marseilles, nëna e tij me slotëve e dyshimet se policia dhe spitali po fshehin një krim të kryer në bashkëpunim. Ajo kërkon zbardhjen e së vërtetës dhe me dhimbje pohon se familja nuk ka para të sjellë trupin në Shqipëri. Thellësisht e tronditur dhe e rënuar nga vdekja e papritur e të birit 23 vjeçar, nëna e Florence Beqiraj është e bindur se djali i saj nuk është vetvrar, por e kanë vrarë teksa ndodhej në një qendër azilantësh në Marseille. Pasi 23 vjeçari u deklarua i vdekur nga mjekët e spitalit të Marseilles, me lot në sy nëna e tij hedh dyshimet se policia dhe spitali po fshehin një krim të kryer në bashkëpunim. Telefonata punit me djalë ka kënë data 8 dhjetor. Kur e kena marrë në djalin me telefonin e tij, më ka thënë se jena thaktues, se më ka dhënë policia pa letra, edhe pres për mu kthy për Shqipni. Derisa të mushet tha avioni, e të na presin tha biletat. Ai s'na mori më. E mori vajza jeme në telefon, ato të oficerët se kush kanë kënë atje të policisë Francë, thanë Florence Beqiraj tha ka dekla dhe e kena qutha në spital. Ata ma moren djalin gjallë, e ma qunë ngrat funi djalin, unë nuk e di për që. Pronari djali që ka punu djali me te, a i jam shë, edhe telefonin djali se ka, as pashaporten teshat e djalit, ja ka gjetë burrin bajot spitalit. Për që ma myten fmin mu ata, a i iku si rinia për me jetua, ne për i tes ma të mirë si rini. Në një gjendje tepër të rënduar psikologjike, nëna e Florencit thotë se mjekët vepruan kundër dëshirës së bashkëshortit të saj, i cili ndodhej pranë të birit në momentet e fundit. Gjithashtu ajo thotë se në trupin e Florencit kishte shenja dhune, ndaj kërkon që të zbardhet e vërteta. Normal se ja kërkoj drejtat e djalit deri në pikë të funit. Ka thonë burri jem doktorve atje në spital. I ka thonë unë nuk jam dakord me ja hek djalit osigjenin. Djalin do ta la, do të zjat i vjet, 2 vjet deri sa të më përmene djali. Ato s'ja kanë vu veshin
burrit tem. Sa është largu burri, ata kanë shku në lomja, kanë hekë se gjenin, a i ka lanë shpirt. Veç a ka keni dimtu mi qa më fët, edhe në përdurja ka pa burri, telin mren mish. E fyti i qam ka ma kanë shtërmu djalin tel. Apelit për drejtësi bashkohet edhe gjyqja e Florencit, e cila kërkon nga shteti të sjellë në Shqipëri trupin e 23 vjeçarit, pasi familja nuk ka mundësi ekonomike. Policia kanë myt vet, ose bërgosmi vet. Edhe kanë kënë bashkëpunus me spitalin. Ju lutem gjithëve, me mpru trupin e fëmis këtu ta shohim djalin. 23 vjeçari Florence Beqira i ndodhej në Francë në kërkim të azilit ekonomik. A ishte dërguar në qendrën azil kërkuesve të refuzuar dhe një javë më parë u transportuar në spitalin e Marsejes pa shenja jete. Aty u mbajt në jetë nga mekanizmat e asistencës vitale, derisa pas ditën e së premtes, mjekët vendosën t'ia heqin ato, pasi për ta nuk ishte asnjë shpresë. 2 pasagjerë dhunojnë dhe grabisin një shofer taksie nga Durrësi. Ngjarja ka ndodhur në afërsi të aksit Levan Fier. Shoferi taksisë Bujari Lezi, pasi kishte marrë 2 persona nga Durrësi për në Vlorë, është dënuar fizikisht nga 2 pasagjerët të cilët e kanë futur në bagazh të mjetit. Pas autorët e kanë zbritur dhe e kanë lënë në rrugë midis fshatrave të Kërkovës dhe Bunavis, ku i kanë marrë mjetin tip Benz dhe janë larguar. Taksisti ka marrë mjekimin e nevojshëm në Spitalin Rajonal të Vlorës dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Prej mbrëmjes së djeshme janë organizuar shërbimet policore dhe janë ngritur pikat shumëta kontrolli me qëllim identifikimin dhe kapjen e autorëve. Fshati Kalivaç në Memalia i ka rënë në prangat e policisë me akuzën e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve si dhe armë mbajtje pa leje. E moshuara me iniciale DB ka qenë në vëzhgimin e uniformave blu, të cilat gjatë kontrollit të ushtruar në banesë u gjetën 11 thas plasmasi, 2 fuqi plastike me kanabis sativa, me peshë totale 144 kg dhe një armë gjahu pa leje. 69 vjeçarja po gjykohet në gjendje të lirë për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. News24 ka mundur të mësoj se 69 vjeçarja, e cila jetonte e vetme në banesë, ka psuar para infarkt në momentin që policia po kontrollonte banesën. Burime për News24 bëjnë me dije se e moshuara do të dërgohet në Tiranë për të nënshtruar një operacioni në zemër. Mbetet ende për të zbardhur gjatë hetimit nëse 69 vjeçarja është edhe kultivuese dhe poseduese lëndës narkotike të gjetur në banesën e saj, apo nëse kjo e fundit është përdorur thjesht si vend depozitimi. Një makinë u dogjë plotësisht dhe pa targa është gjetur nga policia në Elbasan. Mësohet se mjeti është djegur gjatë natës në lagjen Kala. Dyshimet e para të policisë janë se makina është djegur qëllimisht. Ngjarja vjen një ditë pasi në Elbasan u shënua një tjetër rast kriminal. Dje nga një automjet është qelluar me armë zjarri në lagjen Emin Matraxhiu. Pas ngjarjes, mjeti me targa A616AB është gjetur i djegur në një rrugic në lagjen 5 Maj. Burime nga policia thanë se objektivi i atentatit ishte Ardian Çapja. Policia ka shoqëruar disa të dyshuar.